Pallati i Sportit Ramazan Njala në Durrës do të jetë këtë të njëjtë arena e ndeshjes së radhës mes Teutës dhe Tiranës, ndeshje kjo e vlefshme për finalen e Superligës të kampionatit kombëtar të basketbollit. Pas fitores në ndeshjen e parë në kryeqytet, basketbollistët e Teutës vinë tani në qytetin e tyre, në fushën e tyre, pranë sportdashësve të tyre për mbështetjen e të cilëve kanë nevojë. Finalja e Superligës në basketboll luhet sipas rregullit më i miri pas 5 ndeshjeve, që do të thotë se Teuta dhe Tirana do të ndeshen 5 herë mes tyre dhe titullin kampion e merr ekipi që fiton të paktën 3. Teuta fitoi ndeshjen e parë në Tiranë me rezultatin 76-73, duke dëshmuar qartë se ata janë tashmë aty, pjesë e elitës së basketbollit shqiptar. Djemtë e Durrësit fituan në Tiranë, por ndeshja në Pallatin e Sportit në Durrës është ndryshe. Në këtë ndeshje ata duan të ndajnë entuziazmin, punën, sakrificat dhe lodhjen edhe me mbështetësit e tyre. Ndeshja luhet të njëjtën në orën 17 dhe organizatorët kanë marrë masa që hyrja të jetë e lirë. Gjithkush është i ftuar të ndajë emocionet e kësaj ndeshje me ekipin e Teutës. Gjithkush është i ftuar të mbështesë këtë ekip të ri që është rritur aq shumë. Vetëm pak javë më parë ata fituan Superkupën në një finale spektakolare pikërisht ndaj Tiranës. Dhe fati e deshi që ndeshja e dytë e finaleve të luhet në Durrës. Në këtë ndeshje, djemtë e Teutës kanë rastin që të zgjasin edhe më tepër dorën drejt titullit kampion. Kanë rastin të hedhin edhe një hap tjetër të sigurt drejt titullit, dhe mbështetja e sportdashësve padyshim që do të shtojë atyre edhe më tepër forcën, vullnetin, dëshirën për ta bërë si ekipin ashtu edhe qytetin të ndjehen më krenar për arritjen në fushën e basketbollit.